Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi u shpreh me kritika ndaj Bashkimit Evropian, ku siç tha ai, ka ende burokrat që i trajtojnë shqiptarët një lloj siç janë trajtuar në ish Jugosllavi. Duke komentuar kritikat që pasuan raportin negativ të Komisionit Evropian për liberalizimin e vizave në Kosovë, ai tha se nëse Brukseli vazhdon të sillet njësoj, atëherë shqiptarëve nuk u mbetet tjetër alternativë verse të shkojnë në Bashkimin Evropian si një shtet i vetëm. Zyrtarët e Bashkimit Evropian në Prishtinë nuk kanë planuar të komentojnë mbi këto qëndrime të kryeministrit Thaçi. Nga Prishtina njofton korrespondent ynë Besim Abazi. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se shqiptarët mund të shkojnë në Bashkimin Evropian si një shtet i vetëm nëse nuk ndryshon qasja e Brukselit ndaj tyre. Ai bëri këto komente në Parlamentin e Kosovës pas kritikave që bën qeverisë së tij për dështim në procesin e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Të martën, Komisioni Evropian tha se problemet me luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit radhiten në mesin e pengesave kryesore për këtë proces. Në raportin e këtij komisioni rreth vlerësimit të punës së institucioneve për përmbushjen e kriterëve për liberalizimin e vizave, thuhet mes tjerësh se mundësitë aktuale të Kosovës për të luftuar krimin organizuar dhe korrupsionin mbeten të kufizuara dhe me një ndikim potencialisht të madh në sigurinë e brendshme të Bashkimit Evropian. Qeverisë janë paraqitur rreth 70 rekomandime që duhet përmbushur deri në përfshirjen e Kosovës në regjimin e ultimit pa viza. I gjetur në kritikat të opozitës, kryeministri Thaçi tha se problemi qëndron në Bruxelles dhe në zbatimin një politike të padrejtë ndaj shqiptarëve. Në kohën e Jugosllavisë, shqiptarët ndërtuan si qytetarë të kategorisë së dytë. Për fat keq, ka ende burokrat në Bruxelles që i trajtojnë shqiptarët me nostalgjinë e Jugosllavisë apo të Titos apo të Serbisë me atë prizëm. Kjo është e vërtetë. Dhe them me përgjithësi plot si kryeministër i qeverisë së Republikës së Kosovës, diçka të tillë që po e bëj publike që kam thënë takimet e mbyllura me zyrtarët e Brukselit. Ai tha se shqiptarët do të shqyrtojnë rrugët e tjera nëse nuk ndryshon qasja ndaj tyre. Nëse vonohet dhe vazhdo të sillet kështu Brukseli, atëherë shqiptarëve nuk ju mbetet tjetër alternativë veç të akomodohen në Bashkimin Evropian më së miri dhe më së lehtë si një shtet i vetëm. Në zyrën e Bashkimit Evropian në Prishtinë nuk deshën të komentojnë qëndrimet e kryeministrit Thaçi. Komisioni Evropian hapi bisedimet me Kosovën për liberalizimin e vizave në janar të vitit kaluar, por në raportin e parë tha se vendi ka ende shumë punë për të bërë. Kosova mbetet vendi vetëm në Evropën Jugëlindore jashtë këtij procesi dhe qytetarët e saj mund të udhtojnë në shumë pak vende pa viza. Për zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.